Meghan Markle zbulon për herë të parë sherin me kunatën, më bëri ajo të qante, jo unë atë. Meghan Markle ka deklaruar se kunata e saj dukesha e Cambridge e bëri atë të qaj dhe nuk ishte e kundërta pavarësisht asaj që u raportua në media. Dukesha e sukses. Ju drejtua lajmeve se ajo e bëri kej të qante ndërsa fliste me Oprah Winfrey. Gjatë intervistës së tyre shumë të pritur dy orëshe të transmetuar të dielën në mbrëmje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas Meghan, ngjarja ishte vërtet, por ishte dukesha e sukses që u përlot. Nuk e them që të jesh nënçmuese për askënd, sepse ishte një javë vërtet e vështirë dasmës dhe ajo ishte mërzitur për diçka, ka thënë dukesha. Disa ditë para dasmës, ajo ishte mërzitur për diçka, por çështja ishte sakt për veshjet e vajzave me lule. Thank you.